Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush thot subhanallahi wa bihamdihi, a është ron? Subhanallahi wa bihamdihi. Kurrë më shumë. Kush e thot çit fjalë, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i ambjell Allahu një trup të hurmës në xhenet. Tash, xheneti nuk është sikur dunjaja. Xheneti është një tokë shumë e shtrajtë. A mundet dikush me 1 miliard euro me ble 1 metër katror xhenet? Po do të bëj punë mira. Unë kam punë të mia, kur vjen puna me dek, i kam 1 miliard euro. Them, ja rab, veç 1 metër katror, sa më shti kryq aty unë, më shumë s'du. A bën? Nuk ka mundsi. Nuk ka mundsi. Ditën e gjykimit, ata që e kanë merituar xhenemin, dëgjoni vëllezër. Ata që e kanë merituar xhenemin, kanë me jep pasurinë që e kanë. Nonën edhe babën, ka me thonë Allah të merri. Apo gruan edhe fëmijët. Krejt kanë me jep. Për çfarë arsye? Jo me një xhenet. Veç Allahu xhalla wala me i trajtu si lopën. Ato rab, ja rab o Zot jam, mos më trajto si njeri, se si njeri do të më gjyku me punë xhenem. Të them si lopën. Pse si lopën? Nga se lopat në gjykimit e delja, e devja, këto kafsh shndrohen dhej. Bën dhej. Allahu xhalla wala i urdhon më bëj dhej. Andaj të bënë edhe më dhej e më shkëq atij apo. Që krejt i jap veç më bëj dhej. Allahu xhalla xhelalu thot: o robi jam, qka po ja bëjt shtu? Thot, ja rab, krejt po i dho, me familje, me pasunin, me krejt po i dho. Allahu xhalal thot, o robi jam, ka talabtu minke e kalle min hadha, kom lypi ti shumë ma pak se ka që se ke dhonë, qka u bot ashtë i po të me jap krejt? Qka u bot ashtë i krejt po të me jap? Prandaj, do mon, si pasoj kuptojmë që njeri, veç me këqyrë në gjenet, mos me inë te, s'po mujke, edhe krejt qka ka me i dhonë. Tash, nëse e këthejmë këtë dunja, na këtu i jem, halo, Allahu për në thot, thuj subhanallahu bihamdi, shudzej e kuën të më përmenë mu, ta mjeli atje një trungë të hurmës. Dhe më thonë, një vend ku mjeli trungë i hurmës, nuk për muj ka me kushtu, as me miliardë euro. Ose edhe ma shtrajt është, nuk bën. E të është dikujt për neve me i thonë, gjdo minut, që e thu një fjallë caktume, ka 100 euro të shtohen në konto ati aftën. A ka vak me full me dikën? A ka vak me let me dikën? Të falë se jenë atu, jenë në atu punu njëre, masanej. Apo, veç ka 100 euro me ashtu aftën. Ta shqyre dalimin mes kësaj dhe asaj aftën. E pëse si jem në kështu? Që ne do të thotë, nuk i marëm bashkë për një me premtimet e Muhamedi s.a.s. Për një me në s'ka bajgare me neve. Prandaj njeri, kur thot pejgamberi s.a.s. Kur është subhanallahi wa bihamdi, i millet një palmë në xhenet, nuk është puna e palmës me rëndësi, sa është me rëndësi që tu ka do hisja në xhenet. Sa të palmë duhet me shkuti me nejt në rëta, që ka kuptim me të pëdrut në xhenet e vetë xhenem. Që ka kuptimi ka kjo? Andaj ti me këtë fiton 2 gjëra. Edhe e rezervon një vend në xhenet, po edhe ja miell vetë një trungë të hurmës atje që është i jotja. Kjo veç me, domethënë mbrana 1 minuti. 1 minutë me shfrytzu që duhet. Sa herë mund shme subhanallahu bihamdihi me mesatare për 1 minutë, do më thonë mund është me thonë deri në 80 herë, 80 dhe 100 herë subhanallahu bihamdihi. Tash, nëse për 1 minutë ne i humpum 80 palme, apo që kushtojnë lejnë 1 miliard euro, qërë sa humpum na, apo me orë të tëra që rrim me dihava pa fitu diqka. A në njeri kur është të hup? Njeri që është të punu diqka, me fitu për familjen e ti, halal me fitu. Nuk është të punu me këtë punë, nuk është të marë me këtë punë. E asë nuk është të marë me mjëllë hurë me në gjennet, kej që të bënë është të hup. Nga se nuk do më thonë veç me bo harame me hup. Po si sfitajsh, atëre të hup. Pra në pregaditja njerët është që ta shëtë konë, të pendojme të Allahu xhalla xhelalu dhe zënëruar nga humbja kohës, pendojme të Allahu xhalla xhelalu nga minutat dhe kohët dhe orë që përna shkojnë. Ne nuk kemi jetë, apo që të humbim. E kanali njëri Ejube Sakhtiani, rahimahullah, një dit, Ejube Sakhtiani ka qenë djetar i madh, e kanali njëri i ka thonë, unë e kam pak muhabet me ty, muhabet bëdi hava me bo, ka thonë, nale dilin të një rrimë, por dili po ecë, e jeta po shkon, unë nuk muna munal me ty, nuk moj, nga se
çka thëm tek Allahu xhallahu për kohën e humbur apo. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lidhur me këtë ka thënë të nderuar se që banorët e xhenetit janë hinë xhenet. Kjo është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Janë hinë atë rahatu. Asa kanë më gojle, nuk kanë më gojle xhenetin, xhenet, ata janë hinë xhenet. Xhenet dini se ka çka ta don shpirt, ta don zemra, këtë i jetë jap. Megjithatë njën keq. E për çka njën keq? Njën keq pse s'kan punu më shumë, me marr pak më tepër. Pse s'janë angazhuar fes ka thonë edhe një herë subhanallahu bihamdi. Pse s'e kanë lexuar edhe një ajet Kuranit më shumë. Pse s'i kanë falë 2 rekate më tepër, apo që të fitojnë më shumë ato. Nëse banorët e xhenetit në xhenet kur janë hi, apo i bin pishmoni, pendohen për 1 minutë që se kanë kalu që është duhet. E qka të mërmene sa duhet na më u pendu që ala nuk e dim ka do të mësym, e ka do të shkojmë, e ku do të përfundojmë. Prandaj pregaditja jonë për ramin në varë, që nuk e dim kush kur e ka këtë ku, apo nënkupton gjithashtot edhe shëzimin e ku e sa duhet. Mu pendu të ka Allahu xhallahu për kohën e humbur. Dhe gjithashtot pregaditja, dhe kjo është pika fundi që du me thonë, pregaditja jonë për atje që ti kemi punë të mira me vete që kur nuk humbën, apo kjo pregaditje nënkupton dhe zënëruar që ne mos ta nënçmojmë asnjë punë. Ka disa njerëz mendojnë që punë e madhe, nëse do me bëj punë mirë, ti duhesh për shembull me dhon çikaq parë. Duhesh me shku në haxh, po këtë janë punë noja. Mirë po, a ka mundësi njeri me fituar me punë të vogla? Ka mundësi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: la yahqiranna ahadukum min al-ma'rufi shay'a. Mos nënçmon askush për ju pe asnjë punë. A punë mirë, kur mos nënçmon. Kur mos thoj se punë të vogla, nga se punë të vogla të shtojnë tek Allahu xhalla xhelalu. Një njeri rrugës duke ecë e ka pa një dru, deg ora. Apo e ka largu qatë deg. Qatë deg e ka largu. Se njerëzve ka penguar ajo deg, me olçun edhe rrugën e ka hekat degën. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhalla xhelaluhu e ka shtin xhenet për çat punë ato. Mos të nxmas në punë. Krejt çka të vjen përdorë për punë të mirë shfrytëzoje. Bënë mirë. Ka herë subhanallahu 1 euro mund me kon shumë i shtrenjtë tek Allahu xhalla xhelaluhu. Mos e nxma. Mundesh me një mu dikujt për akrebave tu, për muslimanëve, me dhonë për në xhami dikun, për çka do qoftë, 1 euro. Çka bën këta me 1 euro? Ti që ka që ki mundësin, qa që jep apër. Asë një punë mësë në nëshma. Nga se shoku i mirë nuk bodhve që punë të mlaja. Po shoku i mirë që të shoqënan, gjithmonë nuk datë për te, bëhet edhe për punëve shumë të vogla. Thash, një dhikër subhanallahu bihamdi, një ajet me lezu, apo në 2 rekate me i falë, 1 euro me dhonë, që kjo është aja që e përbën shokun e mirë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa zanat, ka hermas namaz sabahit, i ka mbledh shokët e vetë që shtut edhe ju ka thonë, pejgamberi më ka thonë, kush për juve sot e ka vizitu një smut. Para në namaz sabahit njëri, një namaz sabahit, në para sabahit ku kime shku, e po bëke thonë, unë ja Rasulullah. Kur kem rimër Allah namaz sabahit me... E po qaj tu dalë, veç në deri, ka thonë dikujt, aje më ma mi, qysh flejt e prom qaq? Thot, kush për juve, sot i ka një muni fukaraja, në sabakja, e u beke e thonë, une ja Rasulullah. Në gjdo pun, une, e kumbo. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti ki me hi pe këtë 2 gjenit, thëmë. Të 2 gjenit që i ka, ti të në të i ke rokti, këtë i ke rriti, ki me hi nga gjitha këtë 2. Nga se asë një punë se ka në nëqmuave. Vizitojnë një smut, përcëllë një gjenaze, shfali 2 rekate, jepi një sadaka, diku një fjallë të mirë, muslimani ka do që cilët bëndobi, është i harit. Prandaj, mësimi këti njëri është se na duhet të shoqërojmë me punë të mira. E për më shoqërojmë me punë të mira, thash, duhet me pas 3 kushte, të përsëritet edhe të do fundat. Kushti i parë është që të kujdesimi që puna jetë e mirë. Se nga se jo çdo punë ka e mirë. Por me kon puna e mirë, do të me kon për hir të Allahut azza xal. Edhe me kon puna e mirë, do të me qenë që ka bëu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E dyta që duhet kemi kujdes është të mendohemi që të bëhemi gati gjithmonë. Nga se çfarë kuptimi ka me ndërtu me një anë e tani muqu nesër me prishja që kanë ndërtu. Jo, do të më rujt, e për më rujt çka kanë ndërtu, për më rujt shokun e mirë, për më rujt punën e mira, duhet që të pendohemi vazhdimisht.
E për çkafe të hoqë mu pendu, për gjithë shkafe që ka ta mërmana që zdvin të Allahu xhalla xhelaluhu. Sikur se një njeri, për shembull, do me ndreq shpinë, do me boli shpinë, do me ndreq, apo, ai çka bën? Mas pare i largon punë që si vinë, që kjo s'duhet, që kjo largon, që kjo ta shpengon. Krejt që të pengon të Allahu xhallahu ala, këtë që s'ki qef me e panit e Zotit, hiq e sot, largoje. Mos janë nxe udhën shokut mirë me punë të këqija. Dhe pendon nga çdo punë, pendon nga shikimi që nuk ka rregull, pendon nga ndëgjimi që nuk ka rregull, ke ngu të rifar fjale, ke ngu ka njerë për gojim, ke ngu ka njerë të bajt fjale, ke ngu ka njerë të full për dhlonë të në keq për ta, pendon, thuj, Zot, kur s'ka më ngu mu, inshallah, kur. Ke këqyrë kus duhet, kur s'ka me këqyrë mu. Ke prej kus duhet, kur s'ka me prejk mu. Pendon të Allahu xhallahu ala. Kohat ka shku kat, s'podim që e vo badihava tu usil, apo, që më s'ki që ka me vo, ullu dhe përmenda Allahu xhallahu ala, ullu dhe mjell hurme në gjennet, ullu fali dyre qate. Shuzaj e kohën. Prandaj edhe këtu du me bo një këshill. Nga një ndodhë që kur vim xhami, apo, në ndodhë që për shambull, deri sot tire zonë dikush me nejtë në komë, ose sot falet sunet dikush edhe me bisedu ose me në kom. Fa do që kjo në gjemi çdo razin, fali dy rekate. Fali dy rekate. Shqytëse po dhikër, lezë Kur'an. Nga që këtu e në arë me fitu. Para në njëri me arë me fitu, këtë dhe mësë me fitu kurgjë, për se vapeve. Si hesh në gjemi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri sa të rrinë ullë në gjemi, apo, e pret namazin, kjo arë për shambull 10 minuta para jacija. I ke falë dy rekate, i e unë gjithë po pret të jacin. Sa të rresh në xhami, tu bë dhikr, tu lezu Kur'an, duke prit namazin, ti je duke u fal. Edhe pse si s'falesh ti humbë rrin. Allahu ta ngjë se je në namaz për shkak se ti je duke prit namazin. Dhe namazi pritet me dhikr, namazi pritet me lexim të Kur'anit e me punë të mira. Prandaj ne duhet të pendohemi nga çdo humbje kohë që kemi kaluar deri më tani dhe mos shuzimi i duhur për të fituar të pendohemi tek Allahu xhalla xhelalu. Sa në ka ik hurma, sa në ka ik kjo, themi ja Rab, këna mu që mos na ikin mu inshallah. Andaj kama subhanallahu bihamdi, kama alhamdulillah, la ilaha illallah. Meni mejdis, që meni nej, që shtut, ka najt ashab të pejgamberit son. Ja kanë numru në goj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duke thënë veti deri në 100 herë astaghfirullah. Meni nej. Nëse neve na shkon në udhë blat në një javë ditë dhe më ngjë kret 100 herë astaghfirullah s'kana thonë. Ai meni nej ka thonë astaghfirullah, aty gjinat janë falur. Andaj kena mu pendu për kësaj kohë, po kena nevojë. Kena mu pendu se kena përmend Allahun sa duhet, se kena adhuruar Allahun sa duhet. Nga gjitha këtu mu pendu tek Allahu xhalla xhelalu. Dhe e treta që thash, që nëm kupton veprën e mirë, këtë shoqërues që nuk na ndahet kurr, apo është mos nënçmo për punët mira kurrë. Mos nënçmo. Asu e çka bën kjo? E çka është kjo? Ja kurrë. Këto punë të mira janë të mira. Krejt kanë më të dashur. Wallahi kur kaloj ka vorret. Edhe i shef vorret atje. Kujtoja që të fjalë që po them që tash apo. Që ata që janë vorreza. Unë nuk e di se ç'm kon atje. Po që na ka thonë Allahu xhallahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Që ata që janë vorreza, që ndra poshtë atje. I kena vorrosna me durr tona, i kena mluja, kena fol xhenazën. Që ata njerëz. Krejt që kanë i këshin dhonë, veç me dalë një herë me thonë, astaghfirullah, që Allahu m'ja ushtu edhe një astaghfirullah në punën e mirë, edhe pat me teka. Ti e ki që të mundësia. A i keti kërë me mujtë edhe një me shtu, veç edhe një me bua. Nështë na e kena këtë mundësi. Ndaj mos në nëqma kur që i punët mira. Krejt që ka të mund është mirë me bo. Krejt kuj të mund është mirë me i bo, bëni mirë. Madje ka thonë e Budheri, hadith e pejgamberit sa ja Rasulullah, e nëse nuk kam mundësi me bo mirë, nësë një jepi kërkujt, asë një ndihmaj kërkujt, asë nuk mune me gjithë kranë kërkujt, nuk muj. A kam mundësi me bo një punë mirë? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk i mundësi asë një pyktire me bo, atër çka mundësh me bo? Atër spaku shërmës bo, edhe kjo është punë e mirë. Spaku, nëse smush harmi i bo dikujt, spaku kërkujt shërmës i bo. Nëse smush dikujt me honi fjallë të mirë, spaku fjallë të keqe mos i thuj. Nëse nuk mund është dikujt me i njëmu, spaku mos ja rënda ati në problemin. Qika të spaku mundoh me bo? Ditë për ditë, pej kur qëllë sabaj, deri kur bësh me flajt, apo mundoh me konë gjithmonë ai që mbledh, edhe nuk nënçmon. Krejt që ka gjunë të mirë, a keni pa ata, margaritarët e diamant nuk janë ka i kilë, apo atë e ndvegjel, po kanë vlerë të madhe tek Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj një punë e mirë që ti e mbledh mund të konë shumë e parë, shumë e shtetë tek Allahu xhalla xhelaluhu, andaj mos e nënçmo asnjë punë mirë.